Shkodra avion të kjetë ende 2365 hektarë si përfaqe tokë në nuj, edhe pse reshit e shiut kanë pushuar. Fshati Obot është i blokuar, ujë në rrugë shkon në 1.15 metra, po ashtu edhe rruga që lidhë fshatrat Shiraq Dargjat në Dajç është e blokuar dhe 55 shtëpi janë të rrethuara nga ujë. Prurjet në kaskadën e lumit Drin kanë rënë në 1560 nga 2200 metër kub për sekond që ishin një ditë më parë, dhe në kaskadën e Vau të Dejës janë 1560 nga 2250 metër kub për sekond që ishte një ditë më parë. Kryetaria e Bashkisë së Shkodrës Voltan Ademi një ditë më parë paralajmëroi shpalljen e gjendjes së emergjencës lokale për shkak të situatës së krijuar. Në nuj gjenden edhe 10 hektarë sipërfaqe dhe disa banesa në katun të ri në Durrës, ndërsa forcat armatosura kanë dërguar atje varka për banorët që të lëvizin. Ndërsa banorët e kësaj zone kanë akuzuar autoritetet se nuk u kanë ardhur në ndihmë atyre. Mund, e u di kthia. I kanë pak dhe u kthia mundin. E kanë shpinë mënyrë zënë se dje. Asi gjo. A doni mund të thon ka dy gjona. Ky taj bashkisë dhe gjithë ai ministri që vjen i palesh jonë. Ai vjen këtu pas i fort. Asu këta, ku më thonë mu t'ja dënu me telefonit? Kështu me kështu me qyqë me gjëti, e së më të hyshë dhe gjallë. As njëri nuk ka bon një punë më të vogël tu. Së 8 vjetë. Edhe reshjet e dëborës kanë pushuar para ditën e së mërkurës, por në rrugën e Dardhës që nga kilometri 5 deri në kilometrin e 13, rekomandohet të qarkullohet me zinxhir ose me goma dimërore.